Berat i meri po merrni timonin e klubit Besa për të udhëquar në këtë kampionat, mirë po në ndeshjen e parë përballeni me klubin e Vardarit, ku e njihni mirë këtë ekip dhe keni mposhtur shumë lehtë me ekipin e Voska Sportit derisa drejtonit këtë klub. Mendoj se Besa është një klub shumë i organizuar, Besa ka sponsor shumë stabil për nivelet ne ku jetojmë, mendoj që edhe në ardhme në Besa do jetë një klub shumë serios edhe një klub mendoj më i suksesshëm se sa për momentin që është, por më normal duhet edhe pak kohë, ndërsa sa i përket asaj dallimi ndërmjet ligës së dytë dhe ligës së parë është shumë i madhe dhe diferencat në çdo aspekt janë shumë të mëdha. Si e vlerësoni ecurinë e kampionatit dhe çka dallon në aspektin profesional liga e dytë nga ajo liga e parë? Mendoj se sot në futbollin modern gjithë ekipet njohin njëra tjetrën, analizat janë shumë më reale se sa në kohën e kaluar. Sot mendoj se Vardarin e njohëm ashtu si duhet edhe ato neve në njohëm. Mendoj se do japim maksimumin për të marrë 3 pike cilë do tjetë shumë përëndësishme për vazhdimësinë e kampionatit. A mendoni që në këta fat kalimtar dimror ende do ketë përforcime në klubin e Besës? Ajo e cilë është më e rëndësishme për momentin, ne mendojmë vetëm për ndeshjen kundër Vardarit edhe kështu do mendojmë deri në fund kampionatit, do mendojmë gjithmonë ndeshjen e radhës, për arsye se ndeshja e radhës është ajo e cila është më e rëndësishme, ndërsa për sa i përket përforcimeve gjatë merkatos së janarit, duhet të ulemi të bisedojmë me kryesinë e klubit, po e rëndësishme deri në afatin e kalimtar të arrijmë sa më shumë pikë.